Fenomeni shkodran Luis Eili ka përlotur ndjekësit e tij me një video të publikuar së fundmi, ku shfaqet me një stil të veçantë artistik, i veshur me kostum të errët, me simboleve matematikore dhe dritash dramatike, duke recituar disa nga fjalët më të ndjera që një baba mund t'i thotë për vajzën e tij. Këngëtari i njohur ka ndarë me ndjekësit emocionet e tij më të thella për Lunën, duke e përshkruar atë si pjesën më të pastër dhe të shenjtë të shpirtit të tij. Luna është një pjesë e shpirtit tim që zgjodhi të lindë jashtë meje për të më mbajtur gjallë çdo ditë, shprehet Luisi në një nga pjesët më të forta të mesazhit. Mëtej ai shton se në një botë që e lodhi, Zoti i dha një arsye për të filluar gjithçka nga e para dhe ajo quhet Luna. Ky rrëfim i ndjerë nuk ka lënë askënd pa reaguar, ku ndjekësit kanë shpërndar komente mbështetëse dhe të ngrohta, duke vlerësuar lidhjen e jashtëzakonshme që Luisi ka krijuar me të bijën. Pamjet janë realizuar në mënyrë kinematografike, ku përmes lojës së hijeve dhe ndriçimeve bardhë e zi, përcillet edhe më fuqishëm pesha emocionale e fjalëve që këngëtari i kushton Lunës. Ai shfaqet në një version më të thellë të vetes, jo thjesht si artist, por si baba, si burr që ka njohur plagë, por që e ka gjetur shërimin në sytë e një vajze të vogël. Se di çfarë kam bërë për ta merituar, por çdo ditë me Lunën më mëson që Zoti jep më shumë se ç'mund të kërkoj, vijon ai në tekstin e videos, ndërsa në sfond shfaqet një atmosferë e përpunuar, ku çdo element duket se është zgjedhur për të nxjerrë në pa thjeshtësinë dhe madhështinë e ndjenjes prindërore. Me këtë dedikim, Luisi jo vetëm që ka rrëmbyer zemrat e fansave, por ka rikujtuar se dashuria për fëmijën është forca më e madhe që mund të ndjejë një njeri. Ai e mbyll me fjalët që janë komentuar si më të fuqishme: kur bota më lodh, mjafton të shikoj Lunën dhe sërish besoj në mrekulli. Ky moment prekës i riktheu ndjekësit në esencën më të bukur të jetës, dashurinë e pastër, atë që s'njeh kushte, s'njeh lodhje, e që të frymëzon për të ecur përpara, sado e vështirë të jetë rruga.